Jemi në konferencën për shtyp pas ndeshjes Shkëndija Nome Kalju, tu me ju shefi stafi teknik Qatvi Osmani hapur për pyetjet tuaja. Para lojës shpesh herë kemi përmend kundërpremjet me kundërshtarin Nome Kalju, por siç e pat sot nuk arritëm atë gabim të anulojmë. Një lojë gjatë 90 minutëshit lojë pa ide, shumë ngadalshme ku nuk mundeshim të krijojmë ndonjë hapësirë për të rrezikuar portën e kundërshtarit, edhe mendoj se të gjithë këto që kur i marrëm parasysh është eliminimi prej garës. Se përket atmosferës mendoj se është stabile, nuk kemi pas ndonjë problem. Se përket këtë pyetjes parë mendoj se e përmenda në fillim se Shkëndija gjatë 90 minutave nuk luti ashtu si din të luje, dhe më thash në çdo di luftim kundërshtari ishte në përparësi, në çdo di luftim kundërshtari kishte agresivitet, dhe këto janë njansat të cilët edhe e fituan ndeshjen Nome Kalju. Që vendosa këto lojtarët që individualisht kanë kvalitet, vendosa për shkak se në lojët tjera neve jo nuk ka dhënë rezultat. Ideja ishte se me kvalitetet e tij individuale, nëpërmjet kombinimeve, nëpërmjet dupli pasave do të vinë deri te golli. Në bazbarimit pjesës parë, lojtarëve u thash se duhet të përmirësojmë agresivitetin, duhet më agresiv të jena, duhet më shpejt lirona pi topit, do me thonë ajo në bie lojen më shpejt. Arritëm, mendoj se në pjesën e ditën më krijum, siç thotë edhe Shabani, krijum disa raste, por ndonjëherë edhe topi nuk don. Ashtu që thash e përmendi të loja ndoshta më e dobët se jo mundën trener, po ndoshta edhe ishte ndoshta loja më e dobët. Po detyrë jeme ndoshta pas kësaj loje është e para kjo të kthim atmosferën edhe të mobilizohen, të koncentrohen sa më mirë për kundërshtarin e ardhshëm. Kundërshtari i ardhshëm Dudelansh ose Valeta. Loja e parë ka qenë Didi. Thash gjatë kësaj jave është ndoshta s'është koha mjaftueshme, por do mundohen të çmos bëjmë që të përgatiten sa më mirë për lojën e ardhshme. Në rezultate s'ka tjetër. Publikun e kthen vetëm rezultatet. Jo, mendoj se e dishim se ekipi Nome Kalju është e rrezikshme në kundërpremjet. Veçanërisht edhe kaun e gjatë e kemi përsërit disa herë se kanë një lojtar që faktikisht i bën ato utat si korner. Shumë statik, edhe ki goli ditë shumë statik, do me thonë nuk shkum të topi, edhe goli parë ajo mendoj nën kuptohet ekipa që është në fush, mundohet lojtarin që është në 5 metre që siguroja të hapësirën portierit. Për dalë mendoj se këto ishin gabimet që arritëm të di gola. Sa i përket di ekipave, unë i kom pa të di ekipët i kom pa në për video. Mendoj se ekipa më kvalitative është ekipa e Dudelanshit. Po, mendoj se shumë të bindet hitëm në lojë, a futballin nuk e don atë. Mendoj se veçanërisht në këtë nivel të garës është e pafalshme të him në këtë mënyrë në lojë.
Mirë, ju falenderojmë të gjithëve që ishit pranishëm në këtë konferencë për shtyp. Shkëndija eliminohet nga Liga e Kampionëve, por nuk do thotë që përfundon aventura europiane. Javën e ardhshme vazhdojmë në Liga Europa. Miru takofshin në të tjera konferenca për shtyp.